Kombëtaria shqiptare nis punën përgatitore për Evropianin e Gjermanisë së këtij viti. Gjatë muajit skuadra kuqezi do të luajë dy ndeshje miqësore me Kilin dhe Suedin, dhe trajneri Silvinho ka publikuar listën e 26 futbollistëve të grumbulluar për këto dy përballje. Në këtë listë bien në sy disa rikthime si ai Nasser Ali dhe Marash Kumbullës në mbrojtje dhe Reymanajt në repartin e sulmit. Ndërkohë që për herë të parë grumbullohet edhe Arber Hoxha që aktivizohet në Kroaci me Dinamon e Zagrebit. Kështu në port, Silvinho ka thirrur të njëjtët futbollistët Rit Berishën, Strakoshën dhe Kastratin. Në mbrojtje përveç Kumbullës dhe Arlit, janë grumbulluar edhe Gjimshiti, Hysaj, Balliu, Mihaj, Veseli, Mersinaj dhe Mitaj. Në mesfush janë po ata futbollistë që kanë qenë edhe në grumbullimet e kaluara: Ramadani, Aslani, Laçi, Bare dhe Bajrami, ndërsa në repartin e sulmit, Manaj dhe Hoxha ju bashkojnë Seferit, Uzunit, Muçit, Asanit, Muçollit, Cikalleshit dhe Brojës. Grumbullimi kombëtarës do të nis ditën e diel në Tiranë me stërvitje që do të zhvillojë në shtëpinë e futbollit. Kombëtaria shqiptare do të luajë me Kilin në 22 mars në Tardini të Parmës, ndërsa në 25 mars do të luajë miqësorin me Suedin në Friends Arena të Stockholmit.